11 tetor i sotëm shënon 100 vjetorin e lindjes së arkeologut Vangjel Toçi. Ai u lind më 11 tetor të vitit 1920 në një mjedis të qytetëruar intelektual. Një figur me vlera poliedrike, një shkencëtar europian dhe një detar i flakt, që i tha shumë, jo vetëm qytetit bregdetar, por mbar vendit. Qyteti i lashtë i detyrohet profesor Vangjelit dhe ekipit që ai drejtoi në vite, zbulimin e amfiteatrit, mozaikun Bukuroshja Durrësin, termat e periudhës romake në themelet e teatrit Aleksandër Mojsiu, mozaikun me kal deti. Zbulimi prej tij i mbi 300 emrave ilir, provoi praninë e elementit ilir në qytetin bregdetar. Merita e parë e tij në këtë qytet është krijimi i bibliotekës më 11 shtator të vitit 1945. Në drejtimin e Vangjel Toçit në Muzeun e Durrësit u krijuan me radhë sektorët e historisë dhe arkeologjisë. Në vitin 1968, pasi afroi në muze disa nga artistët më të shquar dursak, ai ngriti dhe galerinë e arteve figurative. Pak para se të dilte në pension, Vangjel Toçi u bë nismëtar i ndërtimit të Muzeut të Ri Arkeologjik të qytetit antik. Babai i arkeologjisë dursake kujtohet sot me mirënjohje dhe respekt nga bashkëqytetarët e tij dhe jo vetëm. Ndërkohë, ditët e nesërme Këshilli Bashkiak i Durrësit do të zhvillojë një mbledhje jashtëradhe përmes mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës është përcaktuar vetëm një pikë, ajo e dhënies së titullit Qytetar Nderi arkeologut Vangjel Toçi në kuadër të 100 vjetorit të lindjes së tij. Ndërkaq, një grup intelektualësh dursak kanë kërkuar shpalljen e vitit 2020, viti i arkeologjisë kombëtare Vangjel Toçi dhe emërtimin e Muzeut Kombëtar të Arkeologjisë në Durrës me emrin e themeluesit të tij, Vangjel Toçi.